Partizani ka shfaqur simptomat e një ekipi pretendent për testi i vërtet për të kujt do të jetë derbi kryeqytetas. Luan Pinar, i cili si futbollist ka provuar të vesh fanelën e të trija ekipeve të kryeqytetit, por lidhjen më të fortë ka me Partizanin, i shikon të kujt avantazhuar në derbi. Derbi vjen si gjithmonë ku një ekip është më në formë dhe një ekip tjetër ndoshta ka probleme, dhe prandaj derbi është i bukur dhe është i paparashikueshëm. E shikoj një Partizan më stabil, një Partizan me rezultate më të mira, një Partizan edhe stabil në mënyrën e lojës, dhe ndoshta nga kjo pjesë ndoshta mund të jetë edhe pak më favorisë Tirana, po të flasim me anën e teknikës apo edhe të paraqitjes që kanë bërë në fushën e lojës. Ndoshta Tirana ka ato problematikat e veta që me ndrimin e trajnerit akoma nuk kanë stabilizuar me trajnerin e ri, por gjithsesi ndoshta kjo i bën mirë kjo ndeshje që ka ardhur shumë shpejt për ta mbledhur ekipin e Tiranës si ekip për të bërë mirë së bashku me trajnerin e ri dhe për të arritur për të kërkuar një rezultat pozitiv ndaj rivalit të tyre historik siç është Partizani dhe për të bërë kthesën tashmë në kampionat, edhe pse janë shumë herë për të folur sepse ka kaluar vetëm 5 javë. Një nga objektivat që Partizani kryen me koncept në mënyrë se si kërkon trajneri është arritur deri në këtë moment, aq sa kemi parë në 5 javët e para. Por gjithsesi e shikoj si pretendent ekipin e Partizanit, sepse do të ke shpresuar edhe tek mercato që vjen në janar, ky grup lojtarësh do ta përballoj këto ndeshje deri në janar dhe shpresojnë që të rhapet mercato dhe nuk kanë nevojë për ndërhyrje shumë më, po aty ku kanë mangësi dublime së pozicionës. Por gjithsesi e shikoj një Partizan me koncept, një Partizan që për mendimin tim që është shumë kryesor në këtë javë para që ka shumë dëshirë. Lëvizja e vetme e Partizanit në mercato ishte afrimi i trajnerit Ilir Daja. Dhe Pinari beson se ai është çelësi i suksesit. Performanca e këtij Partizani është mjaft e mirë sepse trajneri Daja pothuajse ka gjetur pozicionet e duhura të këtij kontingjenti lojtarë që ka në përbërje. Duke parë edhe pozicionimin e barit apo ndryshimet e Solomon me Lukas, Partizani ka dhe dy tre elementë mjaft mirë që janë ndoshta nuk janë në formën e tyre më të mirë, por gjithsesi me trajnerin Daja do të jesh në formën e 100% që të luash dhe të japësh maksimumin si në mbrojtje, ashtu edhe në sulm, sidomos në pjesën e mbrojtjes, trajneri Daja ka shumë merak. Mënyrën se si e përgatit ekipin është pjesa taktike, sidomos në pjesën e ekuilibrit të skuadrës. I kërkon gjithë kohës skuadrën e ekuilibrit, kjo e bën që kundërshtarët ta kenë shumë vështirë të shkuar tek porta e Partizanit. Dhe mendoj që kjo është plotësisht merit e Dajës, por dhe lojtarëve që i kanë thithur mjaft mirë mendimet dhe mënyrën se si kërkon të luajë Daja te ky Partizan, që mendoj që po të vazhdojë kështu do të jenë një nga pretendentët kryesorë për titull. Pinari ndalet edhe tek Tirana, ndërsa beson se shkak për këtë ecuri negative janë lëvizjet e nxituara në mercato. Nuk është punuar me një strategji të mirë fillt në mercato, largosh ngon, edhe për Kobina në këtë moment, pavarësisht janë politika klubit apo rrethanat që ishin, mendoj që janë shumë për një ekip si Tirana që të largosh elemente më cilësore apo boshtin e ekipit pothuajse dhe mos ta zëvendësosh të paktën me lojtarë që i afrohen nivelit të këtyre lojtarëve të larguar. Ka shumë mungesa lojtarësh, por edhe ndoshta edhe mënyra se si i vendosin këto lojtarë, nuk kanë gjetur ato pozicionet e duhura, nuk e pritur rikthimin aty lojtarëve që mungojnë, kanë bërë vendosje të lojtarëve nga pozicion tjetër dhe nuk kanë krijuar një 11 bazë apo 11 që jep siguri këtij ekipi. Kjo është problemi më i madh i Tiranës. Partizani është ekipi më në formë i superiorës me 10 pikë në 5 javët e para me një golavarazh për t'u admiruar, 10 të shnuar, 2 të pësuar.